Kur vi në Shqipëri, ja tani për shembull, e shikova njënën me shumë urrejtje, sikur më kishte bërë zhmua jo, sepse sa flitte me vajzën e vetë, po flitte në telefon, i thote, ja, mami, arritëm këtu, arritëm atje, po vetëm greqisht flitte zonja. Kur zbritëm aty në kufi, në kakavi për marrë ato vullat, e shikoj, i thash, zonjë, ju jeni greke apo shqiptare? Jo, tha shqiptare, e, thash, me mend. Lumë Shqipëria që t'ka ty. Tina, në Ja, fakt ti a the asaj me ironi, unë ta the me gjithë shpirt. Lum Shqipëria që t'ka ty, Tina. e, falemnerës shumë, po jam e vetme, jam edhe sot luftoj vetëm, baj përpjekje me burrin, sot s'ka koha akoma sot mu. Jo, nuk je vetme, se ja fole në Shqip dhe sa njerëz do të shkruajnë, lexo ato komentet aty kur ti jet emisioni jot në YouTube. Lexoj, ke Ta. dritare TV, dhe do shohësh sa njerëz poshtë do shkruajnë që edhe unë jam si ti, edhe unë mendoj si ti, nuk je vetëm. Po kur flisni, e kuptoni që nuk jeni vetëm, kështu që bëre shumë mirë që fole në një hapësirë të madhe komunikimi, se në autobus e di unë që ti fletë edhe kudo që gjendesh, ti e thua të ndën, se nuk të rijet. Pa, nuk më rrihet, e vërteta është se nuk më rrihet. Por kërkoj pak ndihmë nga politika, nga qeveria aktuale, të jape pak ndihmës, të rive, që të rit, u të kthehet, thot për shembull, ja, vajza ime sa merr 800 euro këtu. A që ka rogën aty? Ka që ka rrugë, ka marru shkollën e lartë, edhe atë ciklin e lartë shtetit që këtu quhet AE, se janë me kategori, ka mbaru atë edhe merr 800 euro. Çfarë punë bën vajza? E dyta, mësuesja. E, mësusja është, ajo, merr ma shumë, se është mësuse Anglisht, anglishtes, ajo mësë sa merr? angleze. Ajo sa merr? Ajo merr 1000 euro. 1000 euro. Dhe sa vajza që ka mbaruar gjithatë shkollën biokimiste, është 800 euro rroga. Po, merr 800 euro, se ajo punon te një privat, gjithë ditën aty në laborant të nxjerr syt me ato pesticide që janë Ndërkohë që ata. këto rroga në një punë të mirë në Shqipëri mund t'i kesh më të larta tani. Po. Por a kjo është pra lufta, e sikur të bante diçka qeveria, të të kishte disa benefite ti tërheqe të rritet të rejat. Që po, pse të rjetoj unë në vendin e hujit, që kur sa ti bie dielli tokës në Greqi, asnjë shqiptar nuk ka mundësi me hyrë në punë shtetit. Se nuk e fut në punë shtetit. Dërsa atje mund bash, po je i zot, i futesh punë shtetit e të përpara. Po se mos atje është që duhet të vësh atë 5000 lekshën tek pasaporta. Këtu në Greqi? Jo, këtu në Shqipëri. E, në Shqipëri, ajo është puna, 5.000 lekësh dhe Që kush pasaporta. e di sa është bërë 5000 lekë tani. Shiko, Po, nuk është, ne kemi këtë problem që ne që jemi këtu duam të ikim, ju që jeni atje duan doni të vini, sepse jeta e tillë është jeta, e tillë është jeta që njerëzit duan televizin. Por Shqipëria ka shumë nevojë për ju që jeni jashtë. Ka nevojë shumë për vajzën tënde, për të dy vajzat e tua, ka nevojë edhe për ty. Ka nevojë edhe për burin tënd. Më që Shqipëria të bëhet ëndra jon, duhet që të gjithë ju të ktheheni. Po secili ka dilemat e veta, ka frikrat e veta dhe për më tepër ka shumë pak njerëz këtu që i thon, po hajde, ktheu. Kjo është Ai. edhe më e keqe se gjithë të këqijat, që pak njerëz të thon ktheu, por të thon siç të tha edhe Lindita Nikolla në atë kohë, që të bëni, më mirë shkolloni jashtë. Ky është një prej problemeve të vërteta, të atyre që vinë, dhe madje këtë tha dikush që u kthye në Shqipëri, Zoti Peposhi, Ilir Peposhi, ai tha, problemin e Po. madh e kisha me ata që më thoshin, po ti, çka ke bërë ndonjë gjë atje që po vjen nga Gjermania, ke bërë ndonjë gjë, ke vjedh, ke vrarë, si ka mundësi që kthehet njeriu? Jo, më rjo, tha, as vodha, as brava. Isha shumë mirë, tha, po zoti më ndihmoj që më ktheu në tokën time.
edhe andaj jam këto. Unë kam nejt 2 muje gjysë në shtator, të gush shtator, tetor, gjysën të 2013-ës, edhe psikologjia jeme, kryte jeme, ishte ba Kazan, të më thanë, ke jetu atje, pse këthesh, pse bash, pse ashtu, pse ashtu. Gjithsesi, nga 2013-a jemi në 2023, nga kaluar 10 vjetë, 10 vjetë që e ka ndryshuar Shqiprinë, për mirë, thot shumica. Por, kanë dëmtuar nga ana tjetër familjen, shkollën, kanë krijuar problemet forta, edhe nga mungesa juaj. Kjo është edhe diçka që nuk e regulon dot qeveria, por e regulon këthimi njërësve. Këthimi i vajzave të tua. Këthimi i njërësve, por edhe unë e kam shumë e politiken. I baj thirrje në qose del dikush nga spak. Një gjoj, juroj pun sa më të mirë, kur një gjoj gjana që po etë sa do pak, po pikon ajo qes një ujt pastër. Në bajt shumë qefi. I baj thirrje edhe gazetarve që janë të shumë të ata që kanë bëa propagandë kundra e zhvillimit të Shqipërisë, le të ndjeken për korrupsion, që ka marrë me miliona euro për medale me mush, me shpërlat runin mu, që njeni apo tjetri politikan janë të pastër edhe shkonin basti, kanë ba miliona euro, le t'i shikoj e spaku se pse e bani, se nuk mund thush. Një kohë që unë isha e lumtur, kisha të fabriken time, kisha të uzinën time, atë shkollën time, atë punën time, edhe të më thush, gjithë shata prish, atë shë i ke merë dhenë dhe shko e rrinë për meturinat e botës. Se sot me pagu i shpit mirë, unë për vete sot kam shumë vite, pagu i shpinun, po se kam matë mirë se kam Tiranë. Të falenderit shumë që zgjodhe Shqip për të thënë, kjo që ti the është thelbi i asaj që duhet bëj samiti diasporës. Duhet të dëgjoj zëra si yti dhe të kuptoj nevojën e madhe që kanë shqiptarët për ndëshkim të atyre që i përzun nga vëndi. Pa ndëshkim të atyre që i përzun nga vëndi, nuk ka daule e shqiponj që i këthen shqiptarët në vëndin e tyre. Pastaj vijnë të tjerat. Kështu që unë të falenderoj pa fund që zgjodhe Shqipin për të folur. Ku tjetër, qëfar të zhjelës tjetër, përveç të Shqipë? Faleminderit të dashur, të rojtë gjithë mirat, ty edhe familjes tane, edhe gëzuar festat e nëndorit. Gëzuar, gëzuar qofsh. Gjithë formë për një Shqipëri më të bukur. Për një Shqipëri më të bukur, gëzuar për Shqipërin. Faleminderit të dashur. Edhe postë të lanë të avëshat flamur në balkon, gjej një flamur e mbaj në shpi. E këndoj një këngë, ma dërgoj mua në video. Unë gatuj edhe këndoj kanga aty edhe para pak ditësh e kisha unë aty Shqipërio në naime, po kënësha me shkumbin islamit, edhe unë gatuj edhe shkruj aty unë, këndoj unë aty. Shqipërio në naime. Po, edhe po më shikoshin vajzat i natë aty unë, guzhin, të gatu, të mami, pa qatë gjeti. Më ka marrë mali për Shqiprini dhe, që ka festa tani, festa pashën për erë, festa pashën gjithmonë. Faleminderit e dashur tima. Do ju dërgoj foto nga vitiri që do t'je me familjen atje. Me shumë kënajsi, më dërgoj dhe ne dhe i tregoj. Faleminderit shumë edhe ju rëjt gjithë mirat për ju si familje edhe për gjithë shqiptarët anë mbanë. Faleminderit.